Tirana zyrtare ju përgjigj akuzave të Athinës në lidhje me arrestimin e Fredi Beleri duke kërkuar vetë përmbajtje dhe mos ushtrim presioni ndaj drejtësisë shqiptare. I pari që reagoi ishte kryeministri Edi Rama. Ai tha se pas arrestimit të Belerit nuk ka asnjë prapavi politike. Betejë jon me atë kandidat, shkruan Rama, nuk ka asnjë lidhje me hetimet apo përfundimet e prokurorisë, prandaj duke respektuar pavarësinë plotë organeve të drejtësisë, u bethire të gjithve të mos nxitohen me konkluzione politike, për të presin me durim fjalën dhe provat e drejtësisë. Kryeministri deklaron se arrestimi është bërë me urdhër të prokurorisë dhe konsideron këtë një sprovë të madhe për drejtësinë. Më jashtëpër ishte qëndrimi i ministres së jashtme Olta Gjaçka. Ai u dha një përgjigje edhe ankesave greke në Bruksel. Kandidatura e shtetasit shqiptar Fredi Beleri që kandidon për zgjedhje nga bashkëqytetarët e tij, shkruan Gjaçka, nuk kërkon ndonjë trajtim të veçantë. Ai është i barabart para ligjit si kushdo tjetër. Mes rreshtave Gjaçka i përgjigjet edhe homologut të saj grek Nikos Dendias, që tha nga Stokholmi se nëse nuk ka prova të forta kundër Belerit, arrestimi i tij përbën një skandal madhor në marrëdhëniet mes dy vendeve. Gjaçka këshillon Dendias se i takon drejtësisë që ta trajtojë këtë çështje në përputhje me provat që ka. Gjaçka thekson se Greqia ka bërë mirë që ka informuar Brukselin, por duhet të priten edhe provat e faktet mbi bazën e të cilave është arrestuar ai. Nga opozita, Sali Berisha dhe Ilir Meta morën në mbrojtje kandidatin e tyre, ndërsa Shpëtimi Drizi i PDU-s e cilësoi reagimin e qeverisë greke si ndërhyrje të pastër në punët e brendshme të Shqipërisë.